Shëndetje, të dashur nxënës, u takuam përsëri në lëndën e matematikës me mua Fatime Sulejmani. Prandaj, sot për ju kam përgatitur një sinë mësimore. Shumëzimi i numrave dyshifror me një numër dyshifror, faqe 109, libri baz. Pasi, nga orët e kaluar, kemi mësuar për shumëzimin e numrave katërshifror me një numër dyshifror, sot për ju kemi shumëzimin e numrave dyshifror me numër dyshifror. Prodhimin e numrave 36 dhe 14 genci i njësoj në dy mënyra. E kemi pas edhe ne shpesh në klas, i zgjidhim detyrat në disa mënyra, prandaj edhe genci sot për ju ka përgatitur në dy mënyra shumëzimin e numrave. Shohim se si genci ka përgatitur. Numrin 36 herë 14, genci vazhdon të zgjidhë në këtë mënyrë. Mënyra e parë. 36 herë 14, numrin 14 e ndajti në 10 herë 4. Prandaj, sigurisht është mënyrë më e gjatë. 36 herë 10, 360. 36 herë 4, 144. Prandaj, shkoj në këtë mënyrë. 360 plus 144, rezultati 504. Ndërsa, mënyrën tjetër, genci në të cilën e paraqiti është. 36 herë 14. Kjo sigurisht do jetë mënyra më e mirë. 4 herë 6, 24. 4 herë 3, 12. Plus 2, 14. 1 herë 6, 6. 1 herë 3, 3. Po e vreni rezultatin 504 me 504, prandaj cila mënyrë është për ju më e lehtë? Sigurt, e di edhe unë se është mënyra e dytë. Prandaj ne do zgjidhim sot në disa mënyra detyra me këtë me numër dyshifror. Vazhdojna në detyrën e dytë. Kemi numrin 48 herë 13 dhe 78 herë 14. Mirë po ne do e bëjna në mënyrën tjetër. 48 herë 13, 144. 3 herë 8, 3 herë 4. 1 herë 8, 1 herë 4. Rezultati 624. Prandaj, kjo gjithmonë do jetë mënyra më e mirë e shumëzimit. Numri 78 herë 14. 4 herë 8, 32, 4 herë 7, 28, plus 3, 31, e vazhdojna me numri 1. 78 e barabart me 1092. Do vazhdojna në një mënyrë tjetër të shohim se si do zgjidhen detyrat. Njësojmë prodhimin e numrave 78 dhe 23. Kemi mishe, qinqe, dhjeqe dhe njishe. Na nga këto e dimi se kena mësuar shumë herë. Numrin 78 herë 23 ndahet 78 herë 3, prap, sikur mënyra e pare e gencit. Dë shumëzoj me 3, me 1, tani do filloj të vazhdoj edhe me 10. 3 herë 78, 234, 28 herë 20, 1560. Pra, për këtë zerën e kuqe, do diskutojmë më vonë. Mënyra më e mirë është 78 herë 23. Rezultatin do e kemi. 1794. Vazhdojna, ose 78 herë 23, 3 herë 8, 24, 3 herë 7, 21, plus 2, 23. E vreni kusht? 2, 3, 4, 2, 3, 4. Shumëzojna me numrin 2, 2 herë 8, 16, 2 herë 7, 14, plus 1, 15. 1, 5, 6. A thua kjo zero, qëfar nga tregon? Ngjyra e kuqe? Do, mësoj më vonë.
1794, 1794, rezultati nuk në ndërën, por vetëm mënyra se si kemi shumëzuar. Pra ndaj, e mos harroni se çfarë na thot regula. Zerën e kuqe, në prodhimin e dytë nuk e shënojmë, po e zhvendosim për një vend në të majtë. Pra ndaj, zerën nuk e shënojmë, po e zhvendosim për prodhimin e dytë për një numër në të majtë. Vazhdojna në detyrën tjetër. Njësojmë vlerën e shprejës. 53 herë 74 plus 2078 edhe kemi numrin 4000 minus 76 herë 35. Do e zgjidhim në mënyrë tjetër. A thu pse? 53 herë 74. Nuk e dim këtë rezultat. Pra ndaj do e zgjidhim, do e shumëzojna. 2078. 53 herë 74. 3.922 plus 2.078 baraze 6.000. Do e vazhdojna detyrën tjetër. Kemi numrin 4.000, ja ku është edhe 4.000. Nuk di, prap nuk kena rezultat, për derisa nuk do i shumëzojna. Rezultatin prodhimin e shojmë. Minus 76 herë 53 2.660, 1.314. Dhe ty shtëpije. Plotësoni, fletore pune, faqe 75. Shpresoj se do të takojmë i prap në orën tjetër mësimore. Kalofshi mirë, miru pafshim.